Po, Inspektorati i Tregut sot kemi angazhuar edhe një ekip të inspektorëve të tregut të ministrisë, të cilët në bashkëpunim me inspektorët e metrologjisë, si dhe inspektorët e tregut të komunës së Gjilanit, i kanë inspektuar disa operatorë ekonomik apo fura të bukës, dhe me këtë rast është konstatuar një ngritje prej 0.50 euro çmimi i një buke sa ka qenë, tani është 0.60 euro, dhe me këtë rast inspektorati i tregut e ka kërkuar dokumentacionin për të verifikuar nëse çmimi është ngritja çmimit ka ardhur si pasojë, mund të them, e ngritjes së çmimeve të produkteve tjera, apo është një ngritje artificiale. Dhe biznesit i është dhënë mundësia që mbrenda 3 dite të prezentojë dokumentacionin dhe faturat me cilët do të vlerësojmë pastaj këtë ngritje të çmimit, dhe inspektorët e tregut së bashku me inspektorët e metrologjisë e kanë verifikuar edhe çështjet e tjera, siç janë vendosja e çmimeve, deklaracioni, si dhe peshoret nëse janë të kalibruara. Kalibrimi do të thotë saktësi e matjes, saktësi e peshës së bukës. Edhe gjitha në këto aspekte, gjitha aspektet e tjera janë në përputhje me ligjin, përveç asaj që edhe fokusi ynë ka qenë verifikimi i çmimit prej 0.50 në 0.60, dhe konform asaj që do të vlerësojmë dokumentacionin që do t'i prezentojmë brenda 3 ditësh operatorët ekonomik, edhe do të merren masa ndaj bizneseve nëse është një ngritje e pa justifikueshme.